Jakup Ferri mo ku je, Thrasin malet me piskam, o 30 krena o a i ke pre, me shtatë plak po rri në kam. Faktikisht ka shku gjithçka që kom dash, kom punu me një ekip shumë të mirë, edhe skenat e Jakup Ferrit janë xhiru te Kalaja e Novobërdës. E kom pas edhe aktorin Ismet Azemin, që e falendroj shumë që ka qenë pjesë e klipit. Ka shku gjithçka qysh unë e kom, e kom paramendu. Je detajiste në përgjithësi kështu sa i përket projekteve, dukjes? Kom shumë inati në punë. Shumë detajiste. Ka ndodhë ndonjëherë, po besoj që tash puna në studio ke mjaft ashtu projekte të themi në sirtar, që nuk i ke publiku asnjëherë për një arsye ose tjetër. Po, ka, ka, ka projekte që s'i kom publiku.